Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se erdhët në Klik, emisionin debatues në Radio Televizionin 21. Nëse shpallja e rezultateve përfundimtare është pritur të jetë hapi i parafundit, nëse mund të shprehem kështu, drejt certifikimit të rezultateve dhe më pas fillimit të së paku fillimit të afateve kushtetuese për konstituim të institucioneve të Kosovës, vendimi për rinumrim të vendvotimeve e ka shtyrë edhe më shumë krejt këtë proces, njëkohësisht i ka ndru disa prej matematikave zgjedhore dhe ajo që do të kemi ditëve të ardhshme është proces i rinumrimit dhe një farë vazhdimi, nëse mund të them kështu, i jo vetëm spekulimeve, por edhe etheve, nëse kjo është termi më i mirë i mundshëm, politike në vend për shkak të asaj se si mund të ndrojnë raportet me disë forzave politike pas rinumërimit dhe sa mund të zgjas procesi duke lëmë vendin me një qeverin e detyrë dhe me dy partit të mëdha në pritje të vinë në pushtet, kushtimisht tënë. Këtë temë, rinumërimin, pasojat e saj politike, juridike dhe procedurale, do të trajtojmë sonde në studio, do të prezentoj në vazhdim mysafirët, fillimisht në të majtën time, Hadmi Ftaraj, nga Instituti Kosovari Drejtësisë, për shëndetë mirë së erdhe. Faleminderit vërtetë. Në të majtën time është edhe Eugen Cakulli, nga KDI-a, për shëndetë mirë së erdhe. Mirë së u gjej. Djathën time për balë tyre, kolegu im nga Infokusi, Zekiria Shabani, për shëndetë mirë së erdhe. Për shëndetë. Një prej dy historive që do të ndjekim sonte, pikrisht takimin që e ka zhvillu Komisioni Qendrori i Zgjedhjeve. Sot, për të kthyer më pas në komentim, fillimisht të pjesës, nëse mund të them, teknike edhe juridike të asaj që po ndodh dhe në pjesën e dytë emisionit do të kemi edhe tema tjera. Pas vendimit të panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtresa për rinumrim të 1472 vendvotimeve, në mbledhjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve u mor vendim që të pritet deri në përfundimin e afateve ligjore për të nisë rinumrimi i këtyre votave, edhe pse deri në orën 15, sipas kryetares Valdete Daka nuk pati ankesë nga ndonjë subjekt politik për rinumrim në Gjykatën Supreme. Ky vendim bëhet i formës së prerë, pra i të fuqishëm dhe ne jemi të obliguar që t'i rinumërojmë këto kuti ashtu si që është para pa me këtë vendim të bëzapit. Gjithsesi, deri më tani nuk ka asnjë ankesë saj për këti vendimi. Kryesuesi i sekretariatit të KQZ-s Enis Halimi tha se janë gati për rinumërim dhe se do të rrisin kapacitetet për vazhgimin e këti procesi. Sekretariati do të rrisë kapacitet e veta në funksion të efikasitetit të kuptimin e afatit kohor të rinumërimit të këtyre kutive, pa e cenu asë njerë cilësin dhe procesin e monitorimit, përkatësisht transparencen e punës e ti gjatë këti procesit të rinumërimit. Pra do të rrisim kapacitetet, asë sa nuk e cenojnë edhe procesin e vazhgimit dhe nuk e cenojnë edhe transparencen që besoj është një prej standardeve të punëson. Antarja KQZ-s nga Lëvizja Vetëvendosje në Azlie Balaj kërkoj që të shtohet numri tavolinave në qendrën e numrimit dhe rezultateve dhe të krijohet edhe një ndërrim i tret i personelit që bën rinumrimin. Mënyrë që t'jemi në kohë, mënyrë që vërtet ta përfundojmë këtë proces të rinumrimit. Andaj e di që është e mundën që të krijohet edhe turni i tretë, po edhe të ngriten kapacitetet, duke kriju hapësirë në mes të punës dhe duke kriju hapësirën sa më të mirë për gjithë ata vëzhgues të cilët janë të interesuar që ta monitorojnë procesin e rinumërimit. Por kryesuesi i sekretariatit të KQZ-s Enis Halimi tha se kjo mund të cenoj besueshmërinë e këtij procesi. Kemi provu edhe në të kalumën që në ndrimin e tretë edhe në qenë rinumërimit të rezultatëve dhe pashtu edhe në shërbimin votus. Pra këto dy procese janë zakonisht ndishme të punëson dhe ndrimi tretë si ti nuk është tregu i suksesshëm në kuptim të saktësisë dhe nuk e ka rritë, si të themi, në të kalumën po flasë, nuk e ka rritë në njërë signifikante efikasitetin e punëson. Në fund, kryetaria e KQZ-s Valdete Daka tha se sa i përket vendimit tjetër të panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtresa për largimin e votave të ardhura nga Serbia, tashmë ka disa ankesa.
Në njoftimin e gjykatës supreme, thuhet se deri në orët e pasdites kanë pranuar 5 ankesa të deputetëve nga subjekte të ndryshme politike. Një nga deputet të LDK-s, një ankes nga deputet të Partisë Demokratike Turke, një nga deputet të Partisë Liberale të Ashkalimve dhe dy ankesa janë nga deputet të Lëvizjes Vetëvendosje. Sipas Supremës, këto ankesa do të shqyrtohen dhe do të vendoset brenda afatit ligjor prej 72 orësh. Gjykata Supreme nuk ka dhënë detaje të tjera për këto ankesa, por ajo që është deklaruar deri tani nga antari i KQZ-s nga Lëvizja Vetëvendosje Adnan Rustemi, se tre kandidatë të kësaj partie për deputet, Enver Haliti, Arta Bajralia dhe Alban Hyseni, janë ankuar në Gjykatën Supreme, kundër vendimit të panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtresa për largimin e votave të ardhura nga Serbia. Vetëvendosje vlerëson se këto vendime janë politike. Në Facebook ka nisë një fushat për kërkohet Agim Ademit me rinumëru biletat. Po ajo që e dim është që kemi një vendim për me rinumëru disa vendvotime, jo disa, po një pjesë të madhe të vendvotimeve, edhe e kemi një vendim për përjashtim të votave nga Serbia. Po kalojmë fillimisht në për këtë pjesë. Çka thonë vendimet, si i ki lexu dhe cilat janë pasojat që i provojnë? Po, dhe më thonë, sa përket vendimit që PZA për ka marrë gjithë me rinumërim, përmend e me në shifrën e të s'ka bëj afërsisht 1300 apo 1400 vetëm votime, apo nëse marrëm me shifra i bje më shumë se gjysma e gjitha votave të numruara nga one e KQZ-s. Me vetë faktin që tani më nuk kemi ankesa në taj vendimit të PZA PZ, KQZ posa ti ta ketë logistikën dhe më thonë të gatshme mund të fillojnë me rinumërim, e që në terma me dit i bje që muaj nëntor pëthoj se është mision i pa mundur që të kemi certifikim të rezultateve. Nëse marëm gjithmonë praktikat e më hershme apo praktikat edhe të gjithëve të gjashtë të torit, KQZ-s mund të duen javë, mos dhejme ndo shtatët deri një muaj të më thonë për të bërë numrimin e gjitha votave të cilat të morë ka morë të një më vendim PZA PJ-a. Përsa i përket ankesës tjetër nga koalicioni Nisma PZT PD, në këtë drejtim të më thonë tani më veç kemi 5 ankesa nga 4 subjekte politike, kryesisht nga kandidat të 4 subjekteve politike. Saj përket këti vendimi, edhe kësa here si duket, PZA PJ nuk përmundet të dalë jashtë asaj, dhe më thonë që e përsakton ligje për zgjidhjet e përgjithshme dhe rregulloret e mbrendshme të KQZ-s. Këtë drejtim, unë e lexova me të them drejtën me vëmendje vendimin e PZA PJ-s dhe krejtësisht në fund shkara dhe një fanyre i referohet edhe praktikave të mira të Komisionit e Venecias, e që si pas mendimit tim kanë qenë një referencë e gabuar, pasi që kur i referohet votimit me post, i referohet dhe më thonë votimit me post në përgjësi, e në rrasën konkret kur klasën për komunitetin një shumis në Kosovë, respektivisht komunitetin sërbë, atë rëzbatohen disa standart, disa procedura tjera të cilat prapë nësi referohet me gjithmonë Komisionit Venecias, praktikës e gjykatës evropiane për të drejtat e njeriut, kjo praktikë ka evoluar edhe një fanyre kur vjet tek e drejta për të votuar nga ona komunitetet, jo shumis, më thonë, për shtetet antare të Këshillit Evropës, apo shtetet që aplikojnë standardet praktikat e gjykatës evropiane për të drejtat e njeriut, një fanyre interpretimin e këtë saj e lexojnë në anën më shumë pozitive, që kanë për qëllim promovimin e të drejtave dhe lirive të njeriut, e ku e drejta e votës është, më thonë, e drejt, pëthoj se të më thonë, e drejt elementare e njeriut. Po ashtu, gjithmonë si referohen praktikës gjykatës evropiane për drejtat e njeriut, po dhe standardeve më të mira që zbatohen në rastet kur kemi të bëjmë me votim të jashtëm, edhe kur zbatohen, më thonë, edhe tek minoritetet, atëherë është obligimi shteteve në të vërtetë që të ofrojnë mbrojtje efektive, të mbrojnë garancat, të ofrojnë kushtet të nevojshme që një fanyre i mundësojnë minoriteteve realizimin e kësaj të drejte. Në këtë drejtim, si duket, nëse gjykata se supreme prap i këthet asaj që ka zbatuar tiri me tani dhe nëse merë për bazë praktikën e gjykatës evropiane për drejtat e njeriut, zbatimin e kësaj praktikën
më thonë, si të drejtë, e cila është me kushtetut e obligushme, mund të themi që së po akon ka ajo që ka unë e kam parë, mund të kemi përsëri, dhe është ta një vendim të Gjykata Supreme të kundërt me atë që ka marë PZAP-ja, që nënkupton që Gjykata Supreme letësisht mund të anulloj vendimin PZAP-it dhe të kthehet më thonë në gjendën e më parshme votat e cilës parti politike, që nënkupton që pastaj nisma në formirët të mos e kaloj pragun apo nisma të mos jetë pjesë e legislaturës së ardhshme. Kjo sigurisht e them këtë bazoj vetëm nëse më rëtë për bazë faktit, më thonë i afërsisht 3.000 sa votave që kanë ardhën nga Serbia, po pa hyrë në këtë pjesën e rinumrimit e cila nëse gjatë rinumrimit mund të gjenë se ka pasur rrjedhje të votave nga subjekte politike, më thonë, atëherë sigurisht që edhe gjendja në teren mund të ndryshojë, e kur kemi të bëjmë faktin që flasim për disa qindra vota për nismën, atëherë edhe rinumrimi mund të shkojë në favor apo në mënyrë në kundërshtim me ato që kjo koalicion nisma akor edhe PD të jenë apo mos të jenë pjesë e legislaturës së ardhshme. Çka thuhet në anketa cila ka qenë baza, le themi, procedurale për marrjen e vendimit për rinumrim, edhe nëse po thotë hati që gati që nuk ka gjasa që në nëntor të përfundoj certifikimi i rezultateve, kur mund të është, kur mund të bëhet kjo, ka një parashikim kalendarik bazum për vujet e majeshme? Në bas të ankesave cilat janë parashtru në panelin zëdhur për ankesa dhe parashtresa, sidomësaj përket qështës rinumrimit, janë përmend kryesisht lëshime teknike që kanë dodhur në shtypjen e formularit të përputhjes e rezultateve, duke qenë se dikon rrëth 40% e ankesave të parashtruare në PZAP-ë, si arsyeshmëri apo bazë ligjore, e kam pasur renditje në 25 në vend të 24 subjekteve për shkrimin e votave për se cilën prej tyre. Në anën tjetër ka pasur edhe lëshime tjera saj përket votave dhe numrit të nënshkrimeve në listën përfundimtare të votuesve, për kundër faktit që edhe dispozitat ligjore kanë një nivel të tolerancës që është plus minus 3 vota në vendvotime ku numri votuesve është mbi 300 sësh. Pra, më besoj që një pjesë e këtyre ankesave të cilat janë hedhur poshtë si të pabazuara që përbën këtë grupin e fundi që përmenda, janë shpallur si të tilla me të drejtë. Ndërsa nëse i referohemi pjesës tjetër, në base që ka shumë dilema mbi atë sa mund prodhoj një rezultat tjetër, trendet e rinumrimit 800 kutive të para, apo mbi 800 në fakt, të regojnë që mund të kitë lëhatje të vogla, mirë po që në rastin aktual mund të jenë edhe përcaktuese në atë se a do të jetë pjesë e kuvendit një subjekti caktuar politik apo jo. Tashmë ne i bie që do të numërojmë mbi 90% të numrit të përgjithshëm të vendvotimeve. Pra, dikun mbi 2300 vendvotime janë në procedurë të rinumrimit, duke përfshirë edhe rreth 800 që janë rinumruar para prakisht. E nëse i referohemi afateve, tashmë ne kemi kaluar afatet ligjore në cilat Kosovës janë dashur për certifikuar rezultate zgjedhore. Dërsa në vitin 2014 janë dashur dikun 25 ditë KQZ-s për certifikuar rezultatet përfundimtare, apo në vitin 2017 26 dit, një tashmë kemi kaluar në periud prej mbi 35 dit prej kur kemi mbajtur zgjedhjet parlamentare. Dhe në bazë të trendeve të numrimit dhe të rinumrimit në QNR, unë presë që procedura e rinumrimit të zgjast të pakten edhe 3 javë, prej ditës e fillimit të saj. Nëse merret parasysh tempoja, pra kur për një dit janë numruar, apo janë rinumruar 80 vendvotime, atëri bie që do t'i duen dikur rreth 18 ditë KQZ-s vetëm për rinumrimin e vendvotimeve cilat mund t'ki numër të përafër të votuesve. Ndërsa nëse kësaj shtuat faktit që do t'kemi në rinumrim pjesën më të madhe të vendvotimeve në komunat më të mëdha, me numërin më të madhe të votuesve, atër kjo pashmangshëm e rrit edhe periudën kohore brenda se cilës do zhvillohet procesi numrimit. Unë besoj që në përgjësi vendimet e PZAP-s, qofësaj përket rinumrimit të votave, por edhe anullimit të votave të ardhura nga Serbia, do të kenë impakt në dy nivele. Fillimisht është niveli procedural, pra që do të ndikojë në të zgjatjen e procesit zgjedhor,
ndërsa në anën tjetër mund ndikoj edhe në atë se cilat subjekte politike do të jenë të përfaqësuara në kuvent, e ç'është më e rëndësishmja cilët do të jenë kandidatët apo deputetët e ardhshëm të legislaturës së 7 të kuvendit të Kosovës. Dhe në këtë drejtim unë besoj që rinumërimi ka qenë i duhur, duke qenë se ka pasur shumë polemika, dilema dhe ka pasur edhe akuza në mes të kandidatëve edhe të subjekteve të njëjta politike, se votat e tyre janë bartur nga kandidatët në fjalë të kandidatëve të tjerë. Dhe në fakt rinumërimi në QNR ka treguar se ka pasur raste të shumta kur votat e një kandidati janë bartur për kandidatin qoftë pasardhës në listë, apo edhe raste tjera të cilat mund t'jenë edhe raste të manipulimit të qëllimshëm të rezultatit zgjedhor, ku votat e një kandidati janë shpërndarë proporcionalisht të kandidatë të tjerë në mënyrë që duket që gjithçka ka qenë në rregull. Për këtë arsye besoj që kjo duhet jetë një çështje tjetër që duhet trajtohet pas përfundimit procesit zgjedhor, e për cilën besoj që do të diskutojmë. Nëse mbi 90% e vend votimeve rinumërohen, apo flasim për një gabim teknik që ka prish kret procesin, apo për një proces jo kredibil? Në fakt, unë besoj që është arsyeja e parë. Gabimi teknik që ka quar në numrin më të madh të rinumërimeve që ka ndodhur deri më tani është arsyeja kryesore sepse kemi pasur numër kaq madh të vendvotimeve. Megjithatë, fenomeni negativ që është shfaqur në këto zgjedhje, mirë po që është fenomen që kemi pasur edhe në zgjedhjet e kaluara, është fakti që gjatë procesit të rinumërimit janë hasur edhe parregullsi tjera brenda listave. Duke qenë se gjatë procesimit të të dhënave në QNR, merret parasysh vetëm formulari i përputhjes së rezultateve. Pra, në rast se ka përputhje matematikore të të dhënave në formular, atëherë vendvotimet procedohen si të rregullta, që në kupton se QNR në asnjë variant nuk është lëshuar në trajtimin e përmbajtjes së vendvotimit, përkatësisht të votave të subjekteve politike apo kandidatëve, që potencialisht lë hapësirë edhe për manipulime qoftë të qëllimshme, apo edhe lëshimin njerëzore që mund të kenë ndodhur gjatë shkrimit të votave qoftë të subjekteve politike apo edhe kandidatëve të tyre. Dhe stadi ku jemi aktualisht është që mund të shkoj gjysma dhjetorit ose mund të mbrim në vit të ri pa u themelu qeveria e re, nëse eventualisht i mbrim disa afate për konstituim të kuvendit. Kohë e humbura fitore e demokracisë? Ose mund të shkojmë zgjedhje edhe njerë. Nështë aune ma shumë për e lezoj këta që një tendenës e gjitha partive politike për me shku në zgjedhje edhe njerë, mësë me posë që veri fare këtë vetë, për shkak se nëse i shumë ato 800 vendvotimet e ma hershme, dhe ato është trendi një që përmendë dhe ma herët, edhe i këtyre 1470 vendvotime që do të rinumërohen, pra në nuk shë një nevoj për me rinumëru këto vota për me ndryshu rezultatin në mas të madhë. Dhe nuk do të kemi ndryshim të pozicioneve të partive aktuale, për më tepër do të kemi ma shumë këso përmirësim të gabimeve të shpërndarës votave deputetve, kandidatëve për deputet. Pra, ka mujtë edhe mësë më rinumëru fare, nuk ishë ndryshu rezultate, që për shkak se trendi ka të regu që nuk ka mundësi me ndryshu rezultati. Ashtë ma tepër kur këto zgjedhje dhe i kemi lavdru si ma të organizunet ma smirti, të përcjellnet, monitorunet ma smirti, për shkak kështu kanë qenë spoko, dhe pashtu me besu që na kemi pas zgjedhje nështë ma të mira të organizunet në iherë në vend, ma demokratike të realizunet në Kosovë. Po ajo që ka përshijet tash, kemi një garë ose një farë rritje të luftës me matë mollën mes vetë vendosis dhe LDK-s si koalicion një mund shumë për të avojë qeverin dhe krahut tjetër të paknoqurve që kam prit me dominu këtë zgjede që janë kryesisht pani, ish pani nëse mundë me qujtë, edhe unë përshë një tendes me gjithë kosh me gjithë një arsye për me shkun zgjede. Gjithashtu, po shë një jo ka dishmëri të vetëvendosis dhe LDK-s për me hy në qeverin e arshme, për shaksitave të maja që të diken para vetës në qoftë dialogun me Serbinë, qoftë gjukatën speciale, qoftë edhe taksën si hapi i parë që të me ba për me hap rrugë gjitha këtyre tjirave. Pra, unë e ma shumë, po e shok këta. A është demokratike a jo, do të është proces demokratik. Rinumërimi është normal, është i regullun me legje dhe pavarësisht qëfar do të prodhoj rinumërimi është e drejtë e shfrytëzuar partive politike në ankesë edhe që është një proceduralisht në rregull. Por sa është demokratike që na të shkojmë edhe i herë në zgjedhje dhe t'i kushtojmë taksa paguzve edhe një 6-7 milion tjera,
nuk e di, është e drejtë të shfrytëzohen, është keq për partive politike, por shoqëse na përveç nuk kem buxhet me organizuar një përzgjedhje. Se ti shifrat i din shumë më mirë se unë. Nëse kushtimisht po them, i kemi humb 53 milion të Bechtelit, edhe humbi miliona duke pagu zavendës ministra edhe këshilltor, në proporcion me këto shifra, 6 milionshin nuk më duket shumë shifrë e madhe, ose nuk më duket arsyetimi mjaftushëm për të mos organizu zgjedhje nëse konstatojmë që qoftë në përmjet një gabimi teknik, qoftë në përmjet numërimit keq, është deformu vullneti qytetarve. Fatkesisht, jemi në periudën më të keqe të mundshme ku na mundëm me najtë pa qeveri. Jemi në fundin e vitit, ku fundi vitit shfrytëzohet për gjitha qeverive, jo vetëm për kësaj, po të vazhdimësi për gjitha qeverive, për mi mbyll llogaritë dhe mi nënshkru kontrata më të mëdha të mundshme në vend. Edhe çështja e Bechtelit është mbyllur në fund vitit, edhe çështja e faljes borxheve ka ndodhur në fund vitit, borxheve të ujit 62 milionshi, edhe vendime të tjera të mëdha të kaluara kanë pasur në fund vitit. Madje për me përmend si rast interesant në ditën e shpallës pavarësisë na kena pas vendime të qeverisë kohëzat të mëdha që nuk është vërtetshëm. Pra neve jemi në kohën jo për shtatshme, për me në bet pa qeveri. Nuk rahasohet në asë një mënyrë dhe 7 milionshin me 53 milionshin e Bechtelit, po është e pa nevojshme na me shku në zgjedhë dhe me majt një qeveri me pagu edhe, pavarësisht që edhe me ligjin për pagën, a kena me vazhdu me pagu edhe një qeveri edhe për 6 muaj. Spa ko kështot, për shkak se jau garantën ligji, po milion mundësi kësoj qeverie, për shkak se kem konsideru një një prej qeverive matë jo efektive për venin, po efektive për ministrat e zëvëndës ministrat dhe këgja e dobishme për ta, pra nësër ka qeni qeverie keqe, dhe nuk kena nevoj me vazhdu me një qeverit keqe. Dhe të cila do që të vjenë, mbastaj duhet të aprovojnë. Pra, është kostë shumë e madhe me majtë një qeveri në këtë fazë, për shakë se nuk e dim qëfar vendime do të merë, edhe pra sa që e kemë po për praktikës dhe deri tash me qëfar vendime ka morë, se sa me shpenzu 7 milion euro. Po prapë, nuk i kemi 7 milion euro për mi shpenzu. Po flasim për një skenar të mund shumë politikë, nëse do të kemi zgjedhje të reja. Por po ndalimi në situatën që kemi aktualisht edhe kemi ndrim të hartës politike si pasuje një vendimi juridik. Nëse është nisma ose jonë kuvend, edhe varsisht sa deputeti ka vetë vendosja, e përcakton paka shumë koalicionin edhe diskutimet për koalicion, a bazë për këto është një vendimi një gjykate. E vërtet është lartë që nëse do të keshim një vendim të gjykatës që është i bazuar në legjë, në procedurë, sigurisht që të gjithë duhet të pajtohemi me atë vendim, pasi që në fundit më meritoria për të vendosur në këto raste është respektivisht PZA apo gjykata supreme si autoriteti përfundimtar. Por pastaj domosdoshmë sigurisht që jetojmë në Kosovë dhe gjithmonë vendimet e gjykatave interpretohen më shumë politikisht se sa në aspektin juridik. Këtë drejtim, spakon e 2-3 ditët e fundit, po dje dhe sët e kemi parë dhe më thonë që kretë loja, po kretë akuzat mes partive politike të anëmjën të drejtuara, qoftë ka PZA, poja qoftë ka Gjykata Supreme. Gjykatat në Kosovës, në këtë rast Gjykata Supreme, apo PZA, poja nuk është autoritetit që e lejon, apo janë ndalën një subjekti politik për të hyrë në kuvendin e Kosovës. Gjithmonë flasim nëse respektohet ligje, nëse respektohet procedura, institucionet e drejtësisë vendosin nëse, dhe më thonë, këtë rasin konkret votat nga Serbia që kanë ardhur, a jenë respektuar ligjet, a jenë respektuar instrumentet ndërkombëtare që janë të aplikueshme në Republikën e Kosovës. Nëse flasim në aspektin politik, atër, dhe më thonë, japim krejtësisht kaje tjetër. Nëse dojmë me shku dhe një hap para që e poshtët kryesisht mes partive si PDK, Nisma, po edhe në mënë vetë vendosje është që kanë filluar që votat e sërbëve në mënë që vinë ka Serbia të i shojnë ndoshtë edhe me një dosë të nacionalizmit në raport me vetë vendosjen. Është e vërtet që vendimi PZAP-ës dhe vendimi që kote supreme do të vendosje nëse Nisma do të jetë në kuvendin e ashëm të Kosovës, e me këtë edhe prishën pëthoj se
raportet apo matematikat politike që kanë qenë mes vetëvendosjes dhe LDK-s, pasi që është shumë më komod kanë qenë vetëvendosja dhe LDK-ja në kohën kur i kanë pasur së bashku 61 vota, që nërkupton se satar, që nërkupton që përthuaj se e kanë defaktorizuar tërsisht komunitetet jo shumisit në Kosovë, listën sërbska dhe komunitetet e tjera. Ne e veqë sëtë pomë që disa prej deputetve të cilët në këtë fazë kanë marrë një farmyre mandatin për të qenë deputet të arshëm të kuvendit të Kosovës, kryesisht nga komuniteti egyptian, orekset e tyre politike brenda ditës më thonë ushtuan. Dhe me dhe deputet që minoriteti egyptian tani me ka në kuvendin e Kosovës, të njëtët po kërkojnë që ta kenë së paku një ministri, dhe më thonë, në qeverin e arshmet Kosovës, e këtu pasaj sigurisht që rritën edhe kërkesat tjera përveç një ministri, në qështje tjera. Para se të hymë në qështje tjera, kemi shumë talimit e numrat edhe pak, kush fiton, kush humbë, me vendimin aktual të PZAP-ës, kush sa deputeti humbë, si duket matematika, edhe më pas mund të hymë në detaje të pazareve politike nëse mund të shpërnim shtu dhe. Unë besoj që fillimisht vendimet e PZAP-ës duhet të shohim si vendime që janë funksion garantimit një procesi ligjor. Si që përmendje dhe hati më herët, ideja është që vendimet e PZAP-it, jashta trajtimit në diskursin politik që ju bëhet, ideja është që në përmjet këtyre vendimeve, sidomos të gjykatës supreme, mund kryohen precedent që në disa raste mund t'jen të jetë pozitiv për t'ardhmen, e në raste caktuar edhe mund minojnë integritetin e procesit në t'ardhmen. Për ta ilustru rëndësin e vendimeve dhe për ta kuptu se pse duhet vendimet e PZAP-ës, sidomos të rinumrimit dhe të përjashtimit të votave të Serbisë, pse duhet këto dyja të shihen ndarës, unë desha ta ilustrojmë një shembull shumë praktik. Në rast se nuk do të kishim proces të rinumrimit të 800 kutive, nisma sot do të kishte 47 vota më pak se sa që i ka me rezultatin e shpallur nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Dhe në rast se më pasaj përjashtojmë votat e ardhura nga Serbia, i bie që nisma sërish do të ishte nën pragun zgjedhor për rreth 20 vota. Ndërsa me procesin e rinumrimit, pra me shtimin e këtyre 47 votave për nismën dhe heqin e 3104 votave të vlefshme që kanë ardhur nga Serbia, atëherë i bie që nisma është mbi pragun zgjedhor për 21 vota. Pra janë vetëm 21 vota, të cilat janë duke përcaktuar edhe përbërjen e kuvendit e mbase edhe përbërjen e koalicionit të ardhshëm qeveresës. Për shkak se në rast se nisma bëhet pjesë e kuvendit, pra pa kalkuluar këto ndryshimet eventuale që mund të rrjedhin nga procesi i rinumërimit në QNR, atëri bie që lëviza vetëvendosje do të humbë potencialisht 3 deputet, ndërsa 3 subjekte tjera politike, LDK, PDK dhe AK, do të humbin nga një deputet se cila. Që nuk kupton se lidha demokratike dhe lëvizja vetëvendosje si 2 subjektet e para, do të kemë vetëm 57 deputet, që do t'ju apamunësoj atyre shumicën e nevëshme prej 61 deputet është si që kam pasur para prakesh vetëm këto 2 subjekte politike. Në anën tjetër, për elaboru edhe më tutje qështën se sa janë të rëndësishme vendimet e PZAP-ës, ideja është që në rast se rinumërohen edhe mbi 50 apo rrët 60% të vendvotime të mbetura, edhe në rast se përjashtojmë votat të ardhura nga Serbia, sërisht asë një subjekt nuk e ka në këtë rast, koalicioni nisma AKR-PD, nuk e ka të garantuar hyrje në kuvend. Për shkak se, unë besoj që trendet nuk janë statistika absolute, cilat vazhdojnë të jenë të njëta pa marë parasysh rrethanave tjera. Shembull për këtë janë edhe votat të ardhura me post, ku në grupin e partë të këtyre votave, nisma ka pasur trende jashtë zakonisht pozitive, mirë po faktori kryesor që ka quar në trende kaq pozitive, kanë qenë votat të ardhura nga Kazakistani. Ndërsa, kur janë numruar pjesa e mbetur e votave të ardhura nga diaspora, atër nisma gradualisht ka shënuar rënje progresive, duke rënë në rrët 3 apo 4% të numrit të përgjithshëm të votave të ardhura nga diaspora. Për këtë arsye, unë besoj që rinumërimi nuk mund të trajtojmë mbi premisën e trendeve, për shkak se nuk mund të adim sa ka pasur lëshime eventuale. Kjo i bie që nëse në çdo të katërtim vendvotim ka pasur vetëm nga një votë lëshim për nismën, pra janë shënuar vetëm nga një votë më shumë, apo cili do subjekt janë shënuar më pak vota, i bie që potencialisht nisma mund të mos e kaloj pragun edhe me heqin e votave nga Serbia. Për këtë arsye, unë besoj që kjo çështja e numërimit duhet trajtohet mbi prizmën e garantimit të integritetit të procesit zgjedhor, për shkak se për vlerësimin tim rezultati i zgjedhjeve është në plan të dytë,
kurse në plan të parë duhet jetë gjithmonë integriteti i procesit zgjedhor, i cili tashmë është luhatur me këto rinime. A është infrastruktura fizike edhe burimet njerëzore në qendrën e numërimit të rezultateve, a janë garanti mjaftueshëm që rinumërimi është korrekt nëse në numërim ka pasur gabime? Procesi i rinumërimit në QNR është një proces të jetë kompleks, pra përveç pjesës e rinumërimit, pjesë të për e rëndësishme është procesimi dënave të rinumëruara. E për këtë arsye në QNR ekzistojnë filtra të shumë të sigurisë. Janë të paktën 3 deri në 4 persona cilët fusin të dhënat e subjekteve të njëjta për vendvotimin e njëjtë në për databazat të QNR-s, duke ndikuar kështu që të kemi një proces unë besoj të jetë kredibil, duke qenë se asnjëri nga këta individ që procesojnë dhëna nuk e di se cili është personi para prak që ka futur të dhënat për vendvotimin e njëjtë. Pra, jashtë kapaciteteve për numërimin e këtyre rezultateve, cilat janë të monitoruar nga vëzhgues të gjitha subjekteve politike, por edhe të shoqërisë civile, e në anën tjetër janë të vëzhguar edhe nga media, cilat janë pothuajse gjatë tërë kohës prezente në QNR, unë besoj që procesi i rinumërimit në QNR garanton kredibilitet të procesit zgjedhor, e mbi gjitha heq të gjitha dilemat për manipulime eventuale të rezultateve zgjedhore qoftë në vendvotime apo edhe në QNR. Besoj që kjo diferenca e ngushtë domos të subjekteve që pritet ta kalojnë pragun mund ndikoj edhe në integritetin edhe besueshmërinë e publikut në procesin e rinumërimit. Për çfarë arsye unë besoj që procesi i rinumërimit duhet të vazhdojë të zhvillohet vetëm në dy ndryrime, në mënyrë që të mos ta kemi këtë ndryrimin e tretë që zhvillon proces të numërimit gjatë tërë natës, ku në një mos e kufizon edhe qasën e publikut në transparencën e këti procesi, që potencialisht mund ndikoj me pasje të rezultateve cilat do të vazhdojnë të jenë të kontestuara, dhe duke qenë se vendimet e QNR-s më pasta janë të ankimueshme vetëm saj përket aspektit procedural, ne mund të kemi hipotetikisht edhe institucione në këtë ras ku vend dhe qeveri mbi bas të kontestuar të votave dhe mandateve që kanë fituar. Dhe nëse politikisht gjërat mund të ndryshojnë, këtu e tutje është në qka këthejemi në pjesën e dytë emisionë. Për të jetuar një jetë të përmbushur, të suksesshme, është e rëndësishme të përgatiteni për gjithë qka që vijan. Qelësi është në të kuptuarit e asaj që vërtet dëshironi dhe keni nevojë. Si bank, që më të vërtet kupton njerëzit që jetojnë në rajonin tonë, si ndiheni dhe me çfarë sfida mund të përballeni, ne duhet të jemi këtu. Me ju, për ju. Këtu ku jetoni, ku punoni, ku ëndërroni, si grupi më i madh bankar me selinë qendrore në rajonin e Evropës Juglindore, ne jemi aty për ju lokalisht dhe globalisht 24/7, duke ofruar zgjidhje inovative digjitale, të thjeshta për përdoruesit dhe këshillat e ekspertëve. Ne ju ndihmojmë të menaxhoni më mirë financat tuaja dhe ju përgatisim për gjithçka që vjen. Pothuajse 6000 nga ne ju ndihmojnë që ëndrat e juaja të bëhen realitet. Së bashku, ne jemi duke të i kaluar sfidat lokale dhe globale dhe kemi arritur rezultate të jashtëzakonshme. Ne investojmë për një jetë më të mirë në biznes, në sport dhe kulturë. Sepse për ne, ky rajon nuk është vetëm një pikë në hartë, ky rajon është shtëpia jonë. Dhe si që dim të gjithë, shtëpia është vendi ku i kemi njerëzit tanë më të rëndësishëm. Mirë se vini, në LB Group, për gjithë çka që vijan. Nëse Elen mu taku si në 2019-ën, e ki stilin e 2019-ës. E kur del, argëtohesh si në 2019-ën. Atar paguaj që shduhet me pagu në 2019-ën. E ardhmja është me ne, me mënyrën më moderne të pagesës vetëm me telefon pa kartel. Në LB Pay, kuleta juaj digitale. Në LB Banka, për gjithçka që vijon.
Kemi kthyer në studio, folëm për dimensionin politik të krejt kësaj ngjarjeje, partia e cila mund të jetë fituesja e madhe e krejt hallakomës rreth rinumërimit e hallakom, po e përdorim me qëllim si term, është Nisma. Po kur e themi Nisma, nuk bën harru që është Nisma, OKR-ja edhe PD-ja bashk. Edhe po Nisma e ka pasur sot një konferencë për media, do të ndjekim materialin nga ajo ngjarje për të kthy më pas për të folë nëse kjo parti mund të jetë Chelsea se si vazhdohet këtu e tutje në matematikat politikë. Në një konferencë për media, sekretari i përgjithshëm i Nismës Social-Demokrate Bilal Sherifi ka prezantuar një video në të cilën antarët e lëvizjes vetëvendosje në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve Adnan Rustemi dhe Nazlije Bala i kishin quajtur më herët të paligjshme votat e ardhura nga Serbia, por që më pas kishin ndëruar qëndrim, pasi paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa miratoi kërkesën e Nismës për të bërë anulimin e tyre, e që i mundëson kësaj partije të bëhet pjesë e kuvendit duke marrë 6 mandate. Përderisa vendosja ishte e kënaqur me 29 mandate që ja kështë edhe në populli, i refuzon të këto vota. Thështë se këto e në paliqme, janë kontraband e kështu më radhë. Pra të gjitha ato fjallë që i tha këto. Në momenti kur e pa që përmes këtyre 3.104 votave, mund grabis mandatet e huaja, pra mund grabis 6 mandatet Nismës, 3 nga to në timer ajo, ajo hoqi maskën. Nga patriot, doli grabit qarë. Sherifi ka reaguar edhe ndaj deklarimeve të zyrtarve të lëvizjes vetëvendosje, e cila pas vendimit të panelit zgjedhor, ka humbur 3 mandate për çka edhe janë ankuar në gjykatën supreme. 220.000 vota bëjnë 29 mandate. Kush ka tentu që përmes votave që ja ka dhënë populli, t'ua zvogloj mandatet? Askush. Për më tepër, sekretari i Nismës Social-Demokrate Bilal Sherifi tha se shtrembërimi i rezultateve të zgjedhjeve të 6 tetorit do të çojë në diskreditim të procesit zgjedhor. VD-ja po kërkon që përmes votave kriminale që kanë ardhur nga Serbia, në rrugë kriminale, të mbushura në mënyrë kriminale, të përfitoj, të vjedh, të grabis 3 mandate të cilat ju takojnë 42.000 votuese. Presioni që është duke ushtruar mbi PZP-n për shkak të vendimit të saj kryesisht, totalisht, eksaktësisht të leqëshëm, është një mesazh që po përpiqem të dërgojnë gjykatës supreme për t'i friksuar, në mënyrë që të marrin vendime sipas dëshirave të tyre. Ndryshe antari i lëvizjes vetëvendosje në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve Adnan Rustemi me anë të një postimi në rrjetin social Facebook ka njoftuar se Enver Haliti, Arta Bajralia dhe Alban Hyseni të shpallur nga KQZ-ja si deputet të listës fituese të kësaj partie kanë bërë ankesë në gjykatën supreme kundër vendimit të panelit zgjedhor për votat e ardhura nga Serbia. Dëshiron me pasi problem procedural apo edhe politik këto me votat nga Serbia që i përcaktojnë nëse vetëvendosja ka 32 deputete dhe nëse Nisma është brenda. Unë e kom pa kogja telashe këtë punën e ankesës së partive politike në votat e orën nga Serbia. Proceduralisht do të votat kanë orën 16-ën, 2017-ën, kanë orën 2014-ën. Por ajo që ka i kumpa që pak janë fokusu në është ta partit politike, është nëse vullneti qytetarve sërbë që jetojnë jashtë Kosovës vërtetë shprej në kutit e votimit. Pra kjo pjesa se kush i ka mbush votat e ardhëna prej Serbie, për mua shumë ashtetësuse se sa procedurat që shkan ardhë ata prej Serbisë. Pra edhe Nisma, edhe PDK-ja dhe vetëvendosja që i ka kundërshtu këto vota prej fillimit, për mu që unë e kam qytë votat helmune në të fakt, për shakës unë e shqetsohen për vullnetin, nëse vullnetin e qytetarve sërb e përfaqësën një individ që i ka një grumbull votash dhe i plëtsën, ose një grup politik që në këtë rast dyshimet më thëmëja kanë qenë se lista sërb i ka plëtsu ato vota dhe i ka mbush për deputet, për kandidat e ndryshëm të kësaj partije për deputet. Pra shqetsuse duhet tjetë edhe që duhet refuzoheshin, kjo është arsyeja nëse vullneti qytetarve shprej ose jo.
Proceduralisht, nuk besoj që ka ndonjë telashe, nuk jam gjykas i Supremës këtë rast i cili do ta ketë përballë këtë çështje. Besoj të jetë janë shumë më kompetent se unë për me shqyrtu dhe me trajtu nëse vërtet është të ndjek rruga ligjore për marrë të vota, po me sa kam pa, do të në 2014 ka qenë një marveshje për misil votat në këtë formë prej Serbisë në Kosovë, cila është ndjek si praktikë pasaj, në 2017, po që nuk ka pas një vendim të ri, besim qërën e matej, pra nëse i shdash këto vota mi refuzu për shakt rrugës për nga kanarë, do të i shdash mi refuzu dhe atë të 2017. Po, nëse vullneti shtetarve sërbë që jetojnë jashtë Kosovës është mbush, është shprej për mes dikuj tjetër, do të është kjo duhet të trajtoj. Pra, nuk do të duhet të refuzoheshin komplet nëse ish një pjesë e votave kanë qenë të leshme, për shak se unë besoj që një numër i qytetarëve sërbë kanë votu dhe kanë dëshirë zgjedhin personat e tyre, përpasues e tyre në kuvendin e Kosovës me votën e tyre, pra nuk duhet të mohohet se cilit qytetar e drejta e zgjedhjes në këtë rast, po duhet të refuzohen ato vota që konstatohet se kanë qenë të mbushuna prej një dore ose kanë qenë që ka besoj metoda, këto e kemë diskutu këtë studio dhe një prej mënyrave që ishtë dashtë me bo një ekspertizë në shtatën e votave të plëcune që gjendën në kutit arna prej servis, e të mos si refuzohet në shtatë komplet vëndetin shtetarve të shprejën në atë vota. Ajo që ka në politikisht, që edhe hati e përmeni këto, dhe tash është duke o përdorë, do të përdorët në vazhdimësi si pasi vetëvendosis një farformi është këthuj bumeranga e kërkesa për me refuzu qysh në start votat e arna prej Serbis, tash edhe me drejt partit politike kërkojnë prej vetëvendosis që të mbaj qëndrimin që ka pas kundër këtyre votave nga Serbia, pra është kërkes politike që është në risku në partijës politike në këtë rast. Nëse vetëvendosja veç vazhdojnë me kërku mandatet që i ka mimbrojt, që shpëthojnë këta mirujt mandatet e fituara, dhe thëtë njëtën kështë mimbrojt edhe votat për ardhën nga Serbia. Nëse partijë politike që i kanë kundështu vazhdimisht dhe i kundështujnë këto votat, dhe të herpi refuzojnë votat e ardhën nga Serbia, që për shak të rrugës që kanë ardhë, që për shak të vullnetit ju të shprehon nga vetë qytetarë sërbë që jetojnë jashtë Kosovës. Po flasim për procedura edhe po flasim për diçka e hatë që prap mund të përfundojnë gjykatë. Edhe unë e di që është pozitë jo komode edhe për ty, edhe për shumë të tjerë, kur tentohet ose tentojmë ne t'ju vëmë në pozitë t'i parashikoni vendimet e gjykatës. është jo normale. Por, rrëth kësoj teme ka precedente, rrëth këtyre procedurave mund të thiremi në atë që ka ndodhë maheret, edhe kemi një situatë ku nëse nëshkel procedurat edhe për votat e diasporës, edhe për votat e Serbis, nuk po flitet mo vesh për ligjë, po pak ka edhe gjëra tjera. Fatkesisht, atë që ka qenë, se të themi, juridike, partit politike mbrana natës e shëndruan në politike, të më në aspekt politikë. Mas poko që besoj nisma, po dhe partit politike mund të naflasin sët për ligjen për zgjedhjet e përgjithshme, është janë parimet. Për drejsa, ne lexojmë me vëmendje vendimin e PZAP-s në vendim, PZAP e thot taksativisht, se praktika të njëjta të votave nga jashtë, respektivisht nga Serbia, kanë qenë edhe në zgjedhjet e kaluara, po dhe në zgjedhjet e mëhershme. Dhe thot njërë taksative që përderisa votat në këtë mënyrë, me këtë procedur, më heret i ka siel misioni e organizatës për siguri në Kosovë ose BE, këtë vetë si duket i kanë siel dy qytetarë, dy persona tek postat, dhe më thonë, në numërin 6 apo ku i kanë dërzuar. Kështë që po flasim për një praktik të gjatë në Kosovë, flasim për të spakot 2 apo 3 palit zxedhje, qoftë komunale, qoftë qendrore. Dhe kjo nuk ka qenë problem dhe me tani asë për nizmen, asë për partit politike të cilat kanë qenë në pushtet. Në kohën kur këto partit politike, pastaj këto vota ndikojnë në rezultatin final dhe një fanmyre janë viktima të këtyre votave atëherë, në mrena natës të njëtat të shrujnë të kemi parimet dhe të respektohet ligjit, të respektohen procedurat. Këtë aspekt,
E përsëris, përdrejso PZAP-ja është fanatike zbatimit të ligjit për zgjedhjet e përgjithshme dhe të rregulloreve të saj. Dhe në rastin konkret i kanë ashkaluar praktikat e territorialshme të pranimit të votave nga Serbia, Gjykata Supreme, nëse merr për bazë gjithmonë praktikën e Gjykatës Evropiane për drejtat e lirisë së njerëzit, garancat që kjo praktikë i ofron komuniteteve jo shumicë në shtete të Këshillit të Evropës, atëherë mund edhe të paraqyjojmë një vendim ndryshe. Një aspekt tjetër padyshim që nuk mund ta lëmë pa përmendur është fakti që gjitha partitë politike me përfundimin e zgjedhjeve e harrojnë reformën zgjedhore. Unë përpara këtu e kam raportin e Bashkimit Evropian, domthonë misionit për vëzhgimin e zgjedhjeve për zgjedhjet lokale në vitin 2017. Dhe ky mision, ky ekip i Bashkimit Evropian, në mënyrë taksative, edhe atëherë i ka paraqit problemet që Kosova po ballafaqohet me votimin me postë, apo dhe votat nga Serbia. Asnjë parti politike në pushtet, pas ato në opozit, nuk e kanë marrë mundin për të kërkuar që këto rekomandimet në dy vitet e fundit të një farë mënyre të zgjidhen, apo të fillojnë me reformë zgjedhore. Në vitin e 2019 i kemi të njëjtat probleme. Kosova fatkesisht nuk është duke ndërtuar praktikë gjyqësore në përgjithësi, po dhe në rastin e zgjedhjeve. Në vitin 2017 nuk duhet harruar faktin që Mukja Gjykatë Supreme ja kishte lejuar Zafer Berishës për të kandiduar për kryetar të Prizrenit dhe kishte konsideruar ligjin për zgjedhjet e përgjithshme si ligj në kundërshtim me kushtetutë, me parimet kushtetuese. Asnjë parti politike nuk e mohoi, pasi që kjo ju konvenon të gjitha partive politike me faktin që keshin e lisa zgjedhore të tyre numër të madhë të persona me akt akuza apo dhe të dënuar qoftë për krimi lufte apo për vepra tjera penale. Masi janë njës më i mirë i kësaj fushë, dhe në PZA po, nëse s'ka bëj, janë gjykatës supreme. Jo, në PZA po janë kryesisht gjykatës të apelit, gjykatës të gjykatave të themelore dhe kemi gjyqtarë që janë emruar shumë vonë. Të supremës, apo të... Janë gjykatave të themelore të nivellet më të tëllët, gjykatës të apelit. Për shkak se patëm dhe të për korekci, dhe të një... Paka shumë një situatë në gjashme me votat të vënuarat të diasporës që u konsiderishe ku PZA po refuzoj fillimisht, masa ne batëm një vendim supremës që duhet mu hapa atë kuti. Dhe të na, mundë me orë nështë ta realisht me një situatë në gjashme edhe me votat prej servis. E për thash në fillim me qëllim, PZA poja po fokusohet vetëm ligjin për zgjedhjet dhe regullat e mbranshme, regullorit e mbranshme. Në basë të kushtetutës është nëjën e 53, e përcaktën njërë taksative, që gjykatat e regullta në Kosovë, po dhe institucionet publike, në rastet kur vendosin për të drejta të qytetarëve, të njëtë janë të obliguar që këto të drejta të interpretojnë në kuptim të praktikës e gjykatës evropiane për të drejta të njëriot. Praktika gjykatës evropiane për të drejta të njëriot, në vitet e fundit, e përmenda me herët PZA po i referohet praktikave më të mirat të vitit 2002, në jemi në vitin 2019. Kjo praktika evoluar në 17 vitet e fundit në një mos, aqë të madhe. Nuk të të që ta kanë evolu. Kemi protokolle shtes, kemi praktika, po thoj se OSB ODIR, po edhe misionet e Bashkimit Evropian për shtete, për çdo vit japin rekomandime për të përmirësuar procesin zgjedhor në për shtete. Përsëris edhe një herë, në aspektin nacionalist, sigurisht që kjo mund të ndikoj tek popullit, tek partitë politike keq, po nëse jemi fanatik të zbatimit të kushtetutës, të parimeve kushtetuese, atëherë nëse marrim për bazë praktikën e Gjykatës Evropiane për të drejtat e njerëzit, dhe drejtat e minoriteteve për të votuar, e drejta për t'ju lejuar për të votuar, e drejta që përmes votës të marrin pjesë në mënyrë aktive në themelimin e institucioneve, në jetën publike, më thonë është bazament. Në këtë drejtim, Kosova, për të ikur praktikave të këshia të ndërtuara deri më tani, ku kemi një laramani të vendimeve PZAP, Gjykatë Supreme, ligji për zgjedhjet e përgjithshme tani është sakatuar me vendimet të Gjykatës Supreme. Edhe të pothuaj se një numër i madh i dispozitave janë shpallë kundër kushtetuese. Dhe kjo do të më kon alarm për partitë politike, për qeverinë, që ky ligj duhet të mund ndryshu. Kosova e ka obligim që
të filloj me reformën zgjedhore. Pashtë pa dyshim që pëthoj se gjitha partit politike që kemi sëtë, lider të këture partive politike nuk kanë interes për reformë zgjedhore, sepse kjo sistem pjë ofron komoditet, pjë ofron kontrol, edhe kretë të pasnaj po reflektojnë që, si që përmeni me erët e Eugeni, po kemi cenim të integritetit të procesës zgjedhore. Përderisa në fillim, përderisa deri në ditën e votimeve, votimet ishte gjithçka mirë, po thoj se 5 ditët se nesërme deri më sot, edhe ndoshta muin e ashëm, kretë kjo proces zgjedhore po cenohet aqë rëndë sa që pehup kuptimin, po edhe besimin e publikut edhe të po thoj se atyre që do të jeni sër në kuvendin e Kosovës se rezultati zgjedhjeve të 6 tetorit. Ajo që doja të thoj është le të japim kohë mos i paragjykojmë, por kjo që theti teknikisht e demanton ato me që po, ditën e zgjedhjeve ka qenë gjithçka okay, edhe që prej ditës zgjedhjeve Eugen jemi duke u ballafaquar me zvarritjet e cilat mund të kenë bazë procedurale, ajo po dihet, por po flasim për gjërat e cilat kanë ndodhur edhe më herët, po na përsëriten si vjet, por për çfarë do arsye si vjet po kushtojnë më shumë, kohë, më shumë pare, edhe më shumë le të themi hisja politika është më e madhe, pikërisht pse vetëvendosjes po i kushton 3 deputet. Në fakt, kjo është një nga problemet kryesore që ka shoqëru çështjen e votimit jashtë vendit, përkatësisht votat të ardhura me vonesë nga diaspora, si dhe votat të ardhura nga Serbia, pra subjektet politike kanë tentu që trajtojnë këtë rast vetëm kur të njëjtat janë ataku prej rezultateve që kanë sjell këto vota. U përmend edhe deri tani çështja e votimit jashtë vendit, përkatësisht mënyra e ardhjes së votave nga Serbia, është një problem që me cilin jemi ballafaqu që nga viti 2013. Pra, fillimisht kemi pas një marrëveshje në mes të Kosovës dhe Serbisë për zgjedhjet në Kosovë, në përmjet së cilës është garantu pjesëmarrja e komunitetit serb në zgjedhje, mirë po që si parakush për këtë ka qenë grumbullimi votave në Serbi. Ma dim kujtoj që në vitin 2013, si që e përmendi edhe më herët e ati, OSB-ja ka qenë përgjegjëse për marrjen dhe sjelljen e votave nga qendra grumbulluese në Nish, drejt për drejt në Prishtin, pa kaluar fare në procedurën postare. Më tutje kemi pasur një avancim, le të themi kushtimisht në këtë drejtim, nuk ka pasur më qendra grumbulluese prej të cilave janë marrë këto vota, duke qenë se hipotetikisht ende ekziston mundësia që edhe në këto zgjedhje të ketë pasur qendra grumbulluese të votave në Serbi. Megjithatë, unë besoj dhe pjesërisht pajtohem edhe me arsyetimin e PZAP-s që në rast se një çështje ka shkuar gabimisht apo është bërë në kundërshtim me ligjin, nuk duhet vlerësuar si praktikë që duhet vazhdohet zbatohet edhe më tutje. E para, konteksti politik në cilin janë organizuar zgjedhjet lokale të vitit 2013 ka qenë krejtësisht ndryshe me zgjedhjet të cilat i kemi organizuar në vitin 2014, dy palë zgjedhjet në vitin 2017 si dhe këto zgjedhje. Për të ndërlidhë me çështjen e reformës zgjedhore, atë sa është e nevojshme, tashmë vendimet e Gjykatës Supreme e kanë minu në fakt edhe vetë procesin e reformës zgjedhore, për shkak se kanë kriju praktika të pakapërcyeshme as nga legislativi. Pra, edhe në rast se hipotetikisht temi ndryshohet ligji për zgjedhjet e përgjithshme apo ligji për zgjedhjet lokale në funksion të përmirësimit apo avancimit mekanizmave të sigurisë në kuadër të votimit jashtë vendit, sërish do të lejmë praktikat e etabluara nëpërmjet vendimeve të Gjykatës Supreme. Nëse i referohemi problemit të votave të ardhura nga Serbia si problemi më akut për momentin, fillimisht duhet treguar se si ka rrjedhë në fakt e gjithë procedura e marrjes së këtyre votave. Për të pasur të drejtën e votës në Kosovë, kanë aplikuar mbi 5.000 qytetarë nga Serbia, prej të cilve janë konfirmu diku rreth 4.500 sësh. Pjesa tjetër janë refuzuar qoftë në mungesë të dokumentacionit të nevojshëm, apo edhe arsyeve tjera. Ndërsa nga ky numër i votuesve, pra rreth 4.500, të drejtën e votës, pra flet votime, ka nisur 3.782 qytetarë, që në fakt është numri të cilit i referohet edhe PZAP-ja. Ndërsa edhe nga ky numër mund të ndohet ende, prej të cilve vetëm 3.104 kanë qenë vota të vlefshme, ndërsa pjesa tjetër rreth 600 sësh nuk kanë qenë të vlefshme për arsye të ndryshme.
Çështja kryesore është mënyra e ardhjes së këtyre votave. Pra, asnjëherë asnjë mekanizëm, në këtë rast as PZP-ja, nuk është lëshuar në mënyrën e plotësimit të këtyre votave në Serbi, duke supozuar që kanë qenë qytetarët ata të cilët e kanë ushtruar të drejtën e votës, ndonse nga praktika kemi raste kur tazëm në vitin 2017 gjatë votimit në Istok, PZP-ja ka verifikuar se a kanë ushtruar të drejtën e votës qytetarët e caktuar të cilët kanë figuruar në listën e votuesve jashtë vendit. Problemi kryesor ka pasur të bëjë me mosnjohjen e juridiksionit të postës së Kosovës nga posta e Serbisë. Pra, ky ka qenë fillimisht problemi kryesor me cilin është ballafaçuar tërë procesi i votimit jashtë vendit, e për cilin janë dhënë rekomandime të shumta se si mund të përmirësohet. Për ta përgënjeshtruar një spekulim që ka qarkulluar në media se të gjitha votat kanë ardhur si dërgesa nga dy zyrtar, janë 5 zarfe, ndonëse mund duken pak, janë 5 zarfe cilat kanë ardhur në procedurë të rregullt postare. Mirë po, posta e Kosovës ka marrëveshje me postën e Maqedonisë që votat apo dërgesat postare cilat nisen nga Serbia mund vinë edhe nga Maqedonia, pra kur bëhet fjalë për rrugë toksore. Që nuk kupton se edhe qytetarët tjerë, pra edhe këta 3.000 e dikun 750 qytetarë të tjerë që kanë ushtru apo kanë qenë e kanë pasur të drejtën për të votuar, kanë mundur ta ushtrojnë të njëjtën mënyrë të votimit. Problemi që ndron që votat e ardhura në fakt nuk janë dërgesa postare, ato janë dorëzime postare. Ligji për zgjedhjet e përgjithshme, përkatësisht neni 3 i tij, kur elaboron çështjen se çfarë nuk kupton ti është votues jashtë vendit, thotë që është votues i cili ka të drejtë vote, mirë po i cili ushtron të drejtën e votës jashtë territorit të Republikës së Kosovës me një nga mënyrat e përcaktuara nga KQZ-ja. Dhe mënyra e përcaktuar nga KQZ-ja është posta, që nuk kupton se dërgesa duhet të jenë dërgesa postare ndërkombëtare që vijnë nga një shtet tjetër. Për shkak se nuk ka logjik që quhet votim jashtë vendit apo votim me postë kur bëhet fjalë po. Pra kur votohet prej një të shtet. Dërgesat postare janë sjell nga zyrtari ndërlidhës i Beogradit në Prishtinë dhe këto vota kanë ardhur me përcjellje të policisë së Kosovës nga pika kufitare. Mirë po, problemi që ndron që këto vota nuk janë përcjell për shkak se kanë qenë votat në makinën, por për shkak të statusit diplomatik që bart zyrtari ndërlidhës i Serbisë në Kosovë. Pas ardhjes së këtyre votave në fallin postar të KQZ-s numër 6, të njëjtat janë proceduar nga KQZ-ja si të rregullta, duke qenë se KQZ-ja ka marrë për bazë dhe ka ushtruar juridiksionin e saj vetëm mbi atë se a janë pranuar këto vota brenda afatit të përcaktuar kohor që është 24 orë para ditës së zgjedhjeve në fallin postar të KQZ-s, pa u lëshuar në informacione tjera mbi atë se kush është personi që i ka sjellur, cili është vendi i origjinës dhe të ngjashme, që në fakt është vetë kompetencë PZP-s. Më tutje problemi me këto vota që ndrën edhe me atë se cila është posta dërguese, pra cili është shteti i origjinës prej të cilës janë nisur këto vota. Ndonë se ekziston mundësia juridike, pra si që përmenda që në rrasë se bëhet fjallë për rrugë toksore, këto mund vine për mjetë Maqedonis, por ekziston mundësia që të nisin me post të shpejt e që mund vinë potencialisht nga Slovenia apo edhe nga Austria. Për më shumë, precedenti që krijohet në rast se këto vota pranohet është tejeti negativ për proceset e ardhshme zgjedhore, duke qenë se u anje mundësinë qytetarëve që potencialisht mund të regjistrohen si votues jashtë vendit në një nga shtetet e Evropës apo shteteve tjera ku ka votues nga Kosova, që të njëjti të vinë në ditën e zgjedhjeve apo një ditë para zgjedhjeve dhe këto dërgesa postare ti vendosin në postën e Kosovës. Në fakt, praktikat në cilën është duke u thirrur gjykata supreme sa i përket drejtës universale të votës, thirret në çështjen se e drejta universale e votës është e pacënueshme. Mirë po, unë besoj që e drejta e votës nuk është absolute dhe nuk mund trajtohet si një e drejtë e cila nuk i nënshtrohet rregullave apo procedurave tjera të përcaktuara nga institucionet kushtetuese që merren me zgjedhjet. Në këtë rast për të ndërlidhur edhe me votat e ardhura nga diaspora, ndonse janë të ndryshme sa i përket natyrës së pavlefshmërisë së tyre, ne si DNV kemi vlerësuar që edhe votat e ardhura me vonesë nga diaspora nuk është dashur të pranohen si të rregullta nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe precedenti krijuar nga Gjykata Supreme mund të ndikojë që të kemi prolongim të procesit zgjedhor në kontekstin që ta zëm edhe pse tashmë jemi në procedurë të rinumërimit, pra që mund të marrë 20 ditë kohë, në rast se brenda kësaj periudhe kohore në KQZ apo në fallin postar të KQZ-s vijnë vota të cilat e kanë datën e nisjes para datës 5 tetor, të njëjta duhet procedohen dhe të numërohen, e që më pastaj shton edhe një filtr tjetër për ankimin në PZP dhe në Gjykatën Supreme, e që potencialisht mund dikaj që të kemi një proces zgjedhor që zgjat me muaj të tërë. Okay. A ka afat
përfundimtar, nëse mund të them kështu, a mund të shkojmë edhe 6 muaj në rinumërim, a ka ma pak, a ma shumë, a parashirë, diçka e tillë? Dë vërtet, pas rinumërimit, e përmene majrët e Eugenit, dhe mund të ketë vetëm për çështje procedurale, po lirisht mund të themi që jemi në fazën finale, dhe më thonë, me vendimin e që e patë PZAP-ë. Sa përkat asojnë që nuk shapajtu me Eugenin, është fakti që praktikat e gjykatave nuk do të thëtë që nuk mund të ndryshu ligjet. Nëse gjykata supreme ndërdëni praktikësët, hajë praktikë ndryshën me ndryshimin e ligjeve. E kemi ndryshimin e kodit penal, kodit prozedurës penale që janë ligjet bazike në drejtsinë penale. E kuptojmë që te KQZ-ja kemi kryesisht aspektin administrativ. Kështu që Kosova, po edhe shtetet e ndryshme, procesin zgjedhor, domethënë, gjithmonë e avancojnë pajtim e presres prapë me praktikat e gjykatës evropiane për të drejtat e njeriut. Qithashtu e drejta e votës nuk është e drejta absolute, po sikurse që e përsaktojnë që shtetet duhet të kenë kriteret e qarta, procedurat e qarta dhe të ofrojnë mundësi zgjedhësve të votuesve të tyre që këtë drejtë ta realizojnë në praktikë. Kur kësaj shtojmë faktin që Kosova në aspektin me Serbinë apo me votat nga jashtë është pak a shumë edhe aspektin punon politik, kjo pasaj që sigurisht që Kosova i ka dhënë të drejta ndoshta shumë më shumë, se sa për atyne që të ju takojnë shumë minoriteteve tjera apo grupeve jo shumë miqë në vendet të ndryshme. Për këtë arsye përsëris, Kosova e ka të domosdoshme të bëjë një revlerësim, një reform, një analizë të asaj që ka nesë sot, më thonë, jemi duke ballafaquar në vitet e fundit. Për këtë sigurisht që duhet vullnet politik, e ky vullnet politik deri më tani ka munguar dhe po mungon. Po në fazën ku jemi, u përmend shumë herë, aq shumë kemi vendime të gjykatës supreme sa që një numër i madh i dispozitave të ligjit për zgjedhjet e përgjithshme tashmë ose janë shpallë të vdekura ose kanë ndryshuar. Për këtë arsye Kosova ka nevojë për një ligj të ri për zgjedhjet. Nëse mundem për çështjen e vendimeve të gjykatës supreme dhe çështjes së votave apo referimit në protokollet e Konventës Evropiane për të drejtat e njeriut, kur kemi pasur në vitin 2017 rastin e rivotimit apo kërkesës për rinumërim të tërësishëm të PZAP-s të gjitha vendvotimeve në Prishtinë, një nga kandidatët, përkatësisht Arbana Brashe, ishte ankuar në gjykatën kushtetuese pikërisht duke u referuar në këtë nem, pra në protokollin 3 të konventës për të drejtat e njeriut. Dhe në aktgjykimin e saj, gjykata kushtetuese ka vlerësuar që e drejta e votës nuk është absolute, dhe madje po e citoj thotë që e drejta e votës ka kufizime të nënkuptuara cilat bazohen në dispozitat ligjore. Pra, gjykata kushtetuese si organ që vlerëson edhe kushtetueshmërinë e vendimeve në vend, ka vlerësuar që nenet e konventës në fjalë në cilën është duke referuar gjykata supreme, por edhe në diskutimin tonë edhe hati, ka vlerësuar që nuk është se aplikon në gjitha vendet në mënyrë uniforme. Madje edhe vetë vendet të cilat janë nënshkrues, në këtë rast Britania, Gjermania, Italia dhe vendet të tjera, e cilat zbatojnë votim jashtë vendit, kanë procedurat strikte të kufizimit mbi atë se kur duhet të arrijnë votat të ordëra jashtë vendit, dhe të njëjtat asnjëherë nuk janë kontestuar. Madje në zgjedhjet e fundit parlamentare kemi pasur kampanjën Denied My Vote, për shkak se një numër i konsiderueshëm i qytetarëve pikërisht të Britanisë, si një nga vendet nënshkruese dhe themeltare të këtij protokolli, janë ankuar se ju është pamundësuar e drejta e tyre e votës për shkak të kufizimeve që janë vendosur nga Komisioni i zgjedhjeve atje. Dhe në vlerësimin që është bërë qoftë nga Komisioni por edhe nga instanca tjera gjyqësore, është ardhur në përfundimin që e drejta e qytetarëve nuk është kufizuar për sa kohë që janë ofruar mundësi dhe operacione zgjedhore për ushtrimin e saj. Pra u përmend edhe më herët që qytetarët duhet t'i ofrohet e drejta, në fakt votimi jashtë vendit është votim alternativ. Kjo është mekanizëm shtesë në përmjet cilit ju është ofruar mundësi qytetarëve dhe njëti duhet ju letë themi të ketë kufizime, vetëm jo kufizime, por duhet ketë edhe elaborim të qartë cila është rjedha logjike e procedurës së votimit, në mënyrë që të parandalohet çfarë do mundësie që të kemi proces gjedhor dhe të presim votat nga diaspora cilat mund vënohen me muaj të tërë. Me Eugenin, se edhe për mëna dhonë që është e vërtet që e drejta votës nuk është absolute, dhe kërë vjetë tek votimi nga jashtë, shtetet demokratike, shumica shteteve, të më dhonë, janë duke për përpjekje tendencë që në formire me i kësaj, edhe mënyra ma e letë për me manipulume të drejten e votës është
vota me post. Po e përsëris edhe një herë, nëse morëm për bazë gjendjen, praktikat ose obligimet që ka marrë Republika e Kosovës në raport me minoritetet, komunitetet jo shumicë në Kosovë, me ligjin për zgjedhjet e përgjithshme, praktikën e gjykatës evropiane, jemi në situatë që nëse ne si shtet nuk bëjmë përpjekje që përmes reformës zgjedhore mi ju jap adresë, mi jap përgjigje të këtyre fushave, atëherë ne Kosova e ka për obligim që ta interpretoj drejtën e votës komunitetit të jo shumicë në Kosovë në mënyrën më pozitive të mundshme. Dhe jemi në një situatë ku pra po them, procedurat juridike kanë ndikim politik direkt. E vërtit. Ama këtë priksoj që Eugenia dhe Hati e diskutoj që në qështjene e ligjëshmërisë procesit që është marrë deri te vota sa, është do në e peshon një nevojë jashtëzakonisht madhe të reformës zgjedhore, jo veç të aspektit mja garantu drejtën qytetarit me votu ose jo kuda, edhe të procedurat e votimit. Dhe të shumë e domosdoshme në shekullin 21, do të na mja vletu, kur thamë na institucionet e vendit, du të mja letu mënyrën e të votu në qytetarit për mja garantu këtë drejtën që e ka aj për me votu. Pra pse jo, do të taj me mujtë me votu që është jemi shekullin 21. Teknologjia ka përparu shumë se sa që na mendojmë në këtë studio. Qytetarët kanë mundësi, po mënaj ka ekspert shumë atë mëlaj që ja kesh mundësu KQZ-s për 24 orë më në nëzirë rezultatet të finali, mi certifiku më në javës në mi pas, sikur që e kemë diskutu njëherë në këtë studio, jo do më zdojnë në vend votimi, po nështë në këshilat komunalë zgjedhore aty, ta kemë një pajisje ku skanohën votat, njëtë që shbohat me testet komptare të në shkollave të mesme ose të klasëve të nënta, ku rezultatit del mërëna 24 orëve, njëtë dhe të veproj edhe me votat. Pra, të jebe një mundësi qytetarëve që ta din, dhe thëtë, një afatë sa ma të shkurt, jo të zvarritë me procedurat të njashme, ku të eliminoheshin automatikisht edhe ankesat, për shakë të dhe të shte proces shumë transparent, qëta partive politike, e këshim pa në kore reale, e këshim pa vetë votimin e skanun të se cili qytetarë, se cili për shpisë kësh pas mundësi me pa ku ka bo gabim, qoftë komisioneri, qoftë edhe votusi, qoftë edhe qka ka shkruaj në fletë votim, për shak se kemi rase ku qytetarë shprejnë edhe pak nësine të në me procesin edhe me partit politike, tjetë transparent. Për këta e mundësën teknologjia, do të një investim maj mirë teknologjik në KQZ, nga KQZ e në këtë rast, do të në kishë hek një 6 mujë ku neve me rinumru votat. Një rishikim, do të se një reformë zgjedhore, jo për të mos dhe prej njerëzve që merën me ligjën, me kritë respektin, do të ka aspekte ligjore që duhet më pletsue shumë, po dhe për njerëzve teknik në këtë ratë, që në këshin ofru alternativa për me mundësu qëtëtarve me votu më ndryshë, pse na me pas të lashe për shkak, pse me pagu kostët malë dhe diaspora për me votu, me shprej vullnetin e tëre në zgjedhje, do të ku ata këshin mujtë me votu me një klik, dhe në internet. Po besi që kishë pas në shtë alternativa dhe ma të mira që neve nuk nabin në men. Pra, me ullë kostën e zgjedhjeve, dhe të mësmi pagu në ma 7 milion, 8 milion euro, edhe me ullë me zvoglu kohën për prej momentit të votimit dheri në shpallën e së certifikimin e rezultateve. Tjetër, po, përfundoj? Jo, do të kretë këto, neve nuk e shenë lënë më mundësi këse kalkulime politike të mëdhaja, ose këse shfrytëzim nacionalist i zgjedhjeve. Për shakë, kjo po mi paraprinë pytjes. Më herët tha që besën që do të kemi zgjedhje të reja, ose edhe një farë prognozë, nuk e përdore termin besoj. Jo, në fakt, po, kretë që ta është një farë tendenci për me shku në zgjedhje. Për me po zgjedhje të reja. Që po supozojmë që të shkujmë në zgjedhje të reja? A jemi prapë në stad të mikropartive që mrinë mega pazare me këtë rezultat, to që e kemi hipotetikisht? Jo, kësaj rabe. Po du me konë shumë i drejtë për drejtë, nuk besaj që nisma AKR-jes, në mësë Zoti Pacolli, përshak sa ta kemë po dhe të pazargjion, ose njerin që e
për shkak backgroundit tij në biznes, po negociuesin më të mirë ose përfituesin më të madh prej zgjedhjeve. Nuk besoj që ta ketë komoditetin ose mundësinë me negociuar me vetvendosjen e LDK-n për numër më të madh të ministrive. Se për shkak se pazarin këtë rast bëhet ose te ministrit, ose te zëvendës ministrat, ose te antarët e bordeve të ndërmarrjeve publike, se këto i kemi pa edhe në marrëveshje të koalicioneve deri më tash. Ajo që është premtu prej koalicionit tashëm, të mundshëm, po thamë të mundshëm për shkak se ende nuk e kemi një koalicion final, do të vetëvendosja dhe LDK, është fritet për dëmët ministri, edhe këtu nuk ka vend, ka mundësi më shtu një, do të thotë për nëse veç minoritetet hynë në këtë garë, po nuk ka mundësi të shtuot një ministri tjetër. Pra unë nuk e shë, në fakt nuk e shë asnisë me pjesë të qeverisë arshme, edhe hyni ose nuk hyni në kuvend, po e shoj, kjo më banë me besu, tash që na dhe të kemi ma shumë shansa me shkun zgjede se sa me pas një qeveri tjil. Për shak se luft, ose garanca që i jepet qeveri sashme, për me këto vota që i ka në kuvend, është shumë e vogër për me pas afat matë gjatë që në qeveri. Është një performa e që kemi parashiku para zgjedeve. Qeveria arshme, qeveri sashme i dijet fundi ende pa e fillu mandatin. Mbi 90% të votave të cilat janë dhënë më 6 tetor do të rinumrohen. Me këtë vendimin e fundit, i bie që mbi 90% e vend votimeve do të ketë rinumrim. Edhe kjo është pasoj, fillimisht e një gabimi masiv teknik në flet votime, në dizajnin e tyre dhe më pas e një numëri shumë të madhë të ankesave, qoftë të kandidatëve për deputet, qoftë të subjekteve politike. Kuptohet arsyeja pse këto shifra fitojnë në rëndësi është për shkak se varet konstelacioni politik i legislaturës ardhshme nëse nisma është pjesë nisma me PD-në e me AKR-në, nëse është pjesë e kuvendit, apo jo, për shkak se kjo e përcakton nëse LDK-ja dhe vetëvendosja do t'i kemë bashkë 61 deputet, apo jo. Po ashtu, ajo që mund të përcaktohet është që deri më tani kemi pasur vendime ose të panelit zgjedhor për ankesa e parashtresa, ose të gjykatës supreme, vendime juridike që kanë pasur në ndikim direkt politik. Dhe jemi në stat ku është vështirë të parashikohet si do të shkohet këtu e tutje, mes që gjykatës supreme prap mund të vendos në bazë të një ankesë të deputetve të vetëvendosjes, ose kandidatve për deputet, nuk e di asë cili është termi korrekt, ashtë, nëse votat e Serbis do të numërohen apo jo, edhe kjo vendim e përcakton edhe rezultatin final. Por, kjo rezultat final, për të certifiku, duhet kalojnë spaku 3 javë, bazu në tempon e deri tashme të rinumërimit, dhe nësë momentin që QNR-ja e krym punën e vetë bashkë me Gjykatën Supreme, atër mund të presim certifikim të rezultatit. Ajo që do të kemi në fund, është një rezultat super korekt dhe super i sakt, përshka këse rinumërimi e garanton atë punë, por ajo që të të kemi po ashtu është vones shumë e madhe edhe proces i cili nëse do të delë që në fund tjetë kredibil, spaku do tjetë shumë i vonuar edhe do të prodhoj pasoja edhe në teren, edhe në punën e qeverisë e ardhshme, kur do që ajo të filloj të punoj, por mos ta përjashtojmë nëse mund të them kështu përshka këse një pjesë e mire emisionit ju kushtu këti skenari që zekje paralemroj që mund të kemi zgjedhje treja edhe krejt kjo që ka kemi bërë këta 6 muaj para fushat zgjedhje, pas zgjedhje dhe rinumërim të shkoj këtë edhe t'yme një cikl të til prape nuk e di ku jemi edhe me kondicion fizik edhe mental për atë pun po mbetet të presim kurse për pjesëmarin e klik sonde falendraj e hatë miftaraj në Eugen Cakullin edhe kolegun tim Zekirio Shabani ne shqemi nesër këto e shlajmëroj për sonde miru pafshim.